Biden. Ka dy janë konfliktet e mëdha dhe një në heshtje, do thoshja unë, që sot ekzistojnë në botë. Konflikti Ukrajinë-Rusi, konflikti në Lindjen e Mesme, dhe ai që është në heshtje dhe ndoshta zihen nga poshtë është rritja eksponenciale e Kinës. Dhe pikërisht këtu qëndron edhe diferenca në e cila lidhet qoftë me mënyrën e administrimit ekonomik dhe të financave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në lidhje me politikën e tyre të jashtme. Në qoftë se do shohim se si kanë ndjekur ose si ka qenë politika e jashtme e ish presidentit Trump me atë që ka qenë lufta tregtare, po lufta tregtare e cila ka baza të brendshme ekonomike për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me ndikim sigurisht në atë që është arena ndërkombëtare. Dhe lufta tregtare që i kishte hapur Kinës dhe ka qenë mjaft konservator në lidhje me këtë qëndrim dhe madje edhe në qëndrimet e fushatës vazhdon të ketë ose të mëshoj këtyre politikave, do shojmë që nga ana tjetër zvëndës presidenti aktuale nuk ka ose të paktën publikisht nuk mban qëndrimet të tila në rritje për një rritje eksponenciale të luftës tregtare me Kinën. Dhe për të mbaruar në lidhje me dy konfliktet e më parshme, qëndrimet, ose dy konfliktet e parat të cilat përmënda, qëndrimet e dy kandidatve, në qofse në lidhje me atë që është konflikti në Lindjen e Mesme, thuaj se janë të parafruara me mbështetjen e vazhdueshme të cilën kanë kundrejt Izraelit dhe të rësisë së politikave të Izraelit në rajon. Nga ana tjetër, në lidhje me konfliktin në Ukrajinë, kemi dy qëndrime, do thoshja, në mos të kundërta, dy qëndrime të cilat mund të analizojnë në kuadrin e kundërshtive e brënda tyre. Njëra palë thot do i jap fund konfliktit duke mos thënë se si, nga ana tjetër kemi atë që është mbështetja e vazhdueshme madje edhe me dhënien ose vendosjen e paketave të tjera të ndihmës financiare apo edhe ushtarake kundrejt Ukrainës. E kuptoj. Kam edhe një pyetje të fundit sa i përket ish presidentit Donald Trump, kandidatit republikan. Pritshmëritë në kampin republikan se atentatin ndaj tij do t'i jepte avantazhin, madje shumë kush nxitoi duke theksuar se gara këtu është mbyllur, nuk bëri efekt, sikundër as pritshmëritë e demokratëve që proceset gjyqësore ndaj tij ta dëmtonin, kishin zero efekt. Pikërisht edhe procesi më i bujshëm rreth tij u shty përsëri kundrejt pas zgjedhjeve, pra verdikti do jepet pas zgjedhjeve. Është vërtet që kishte një pas atentatit pati një, do thoshja, një qëndrime nga më të fortat në lidhje me ato që ishin dominancën e ti elektorale.